Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në Vajzat me Kordele. Padyshim që dhe ditën e sotme do të jetë një puntat tepër e veçantë, pasi sfida e javës është e preferuara ime dhe gjithë vajzave. Padyshim që edhe ju uriston e gjithë produksionit, sepse pak a shumë e keni kuptuar se për çfarë bëhet fjalë sipas skenës. Por më parë, përpara se të filloj të shpjegoj më shumë rreth sfidës së javës, unë doja të përshëndesja jurin ton, Flor Gjini, Big Mama dhe Gerta. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Keni sjell pranverën shumë gjyra këtu në Vajzat me Kordele. Nuk e dija se mundun radhë. Jo, se jemi bashkë me Alesën këtë radhë. Po, Alesën pak dallon prej neve. Ne të dyja jemi pink e dashur. Edhe atë që mëngjes më shkruan mu Gerta më thotë, unë do të vesh një fustan pink, Bigu. Edhe Bigu tha shumë mirë se do unë kam një kostum pink, bëj qatë duash. Shu që më e kemi lënë, qatë bëjmë? Qatë bëjmë, po prapë kemi sjell... A di qatë do të kjo? Kemi sjell modën në Top Channel, sepse janë gjyrat në modë të vitit 2022 nga Massimo Valentino. Shishi, unë uroj që të mos ndryshoj kjo simbolike vajzave me kordele, sepse edhe tre puntata kanë betur. O, edhe tre kombinojeni me njëra tjetërën. Duke sigur situata po nxehet, emocionet janë shumë të bukura. Gara sa vjene po vështirësohet. Po vështirësohet, edhe tre, sot sa eliminime do kemi? Sot do të kemi dy eliminime dhe katër vajza që shkojnë në rrezik eliminimi, kështu që do tjetë e vështirë, mos harrojmë që finalja e madhe do tjetë me 3 prill, kështu që sfida javës do tjetë trotuarit. Kam përshtypjen që sot do t'japin më të mirën e tyre aty, përveç meje, që do më duhet ta moderoj, sepse Ed Manushin ne gjithë dim që është unik dhe i pazëvendësueshëm, kështu që unë do ta sjell trotuarin në mënyrën time se s'kam ç'bëj. Suksese. Faleminderit. Se ke punë, ka shumë, ka shumë. Dhe kam përshtypjen që është shumë punë e vështirë të menaxhosh trotuarin, se duan gjithë të flasin për një herë dhe nuk e di se si do. Prandaj duan trotuarin, nuk e di se si do të shkojë. Le trotuari vjen i vesh i krekosur, i jep një mendim, bë dhe ndonjëherë filozofin edhe. Ashtu ë. I kanë shtëpi. Mirë, në rregull. Pra, atëherë tema e trotuarit do të jetë një partner me të ardhurat të larta apo vetëm dashuria mjafton? Atëherë le të nisi trotuar, një trotuar me të të madhe si çtop Ed Manushi. Vjosane, nisëm me ty. Që mendim ke gjithë për temën? Në fakt është një temë shumë interesante, më pëlqeu shumë. Unë mendoj se mjaftojnë vetëm ndjenjat, jam pro ndjenjave. Mendoj se nëse ne kemi ndjenjat me njëri tjetrin, të ardhmen mund ta krijojmë edhe bashk, edhe lekun mund ta krijojmë bashk, edhe ekonominë bashk. Më fal. Apo jo, Migoca? Po, për ta. Do të bëj një ndërhyrje, nuk pret pak më shumë nga partneri jot se sa vetëm ndjenja. A nuk mendon se në procesin afatgjat duhet diçka më shumë se ndjenja? Absolutisht që po. Nuk po them që unë të kem në krah një partner që nuk ka fare ekonomi, po them të ketë një rrok bazë, nuk është problem. Absolutisht që tjetë edhe i zgjuar, sepse nuk do marim në krah një person, se fundja fundit janë prindit tanë ato që po mundohem të arrisin, pa na munguar asnjë gjë, kështu që normal nuk po them të marim një njëri të shtresës së fundit fare. Absolutisht, por nuk jam e mendimit që pasuria është gjithçka. Fal, nuk e vetë pasurinë, por jam dakord me Vjosanën, më fal, jam dakord me Vjosanën, jam pro dashurisë. Për shembull, nëse mua një djalë do të më joshte me lek, i bie që atëherë më ka bler me lek. Por karakteri i vërtet i një vajze, ku ndodhet? Ajo humbet vetveten, humbet karakterin e saj. Dashuri nuk e kam shpikur vetëm unë, por ka dhe poetë të tjerë që e kanë shpikur. Kështu që nëse mua do të më joshte dikush me lek, atëherë ai do më blinte mua si trup, do më blinte mua si pamje, por nuk do blinte shpirtin tim, nuk do fitonte shpirtin tim. Kështu që ta ardhurat mund të bëhen më vonë bashkë me personin që do kesh në krah, sepse unë mendoj se nëse dikush vete lidhet me dikë për para, i bie që po bëhet pas zarë. Okej, le të themi, le t'i lëm këto poetët bukurën e gjithçka, sepse edhe nëse keni ndjekur trotuarin, secili nga ne flet për historitë e tyre personale, kështu që do ishte më mirë ta drejtonim kështu. Personale, siç e tha dhe Vjosana për pjesën që siç na kanë arritur ne prindrit me të gjitha të mirat, dhe unë pretendoj që te njeriu që do shkoj dua të gjitha të mirat. Dhe nuk është puna se ai po më bën materiale. Po, po, materiale. Po, i dua materiale shpirtërore të të tjerë. Kam qenë që 16 vjeç dhe pretendoj që djali që unë do kem të jetë shumë i mbajtur. Atë jetë shumë i mbajtur, nuk po të tjetër, dhe të jetë i sinqert është gjithë tjetër dhe të ketë lekë është gjithë tjetër. Do të thënë të kesh vetëm lekë që ka mirësi e madhe, se ç'a bën ai tjetër nuk ka. Tani kjo është mendimi im personal, në moment që unë jam mbritur me gjithë ato mira, dua që njeriu është më vete, dëgjoj një njerëz që dashuron, dashuron me shpirt. Dashuria nuk një kufi. Unë jam shumë e dashuruar, të bëj një eksperiencë. Ua them që
ndjenja është budallaqe, ndjenja nuk një fas para, nuk një fas moshë. Është shumë e vërtetë. Andaj ndryshojmë, mund të bëjë një ndryshim. Njerëzit mendojnë shumë me zemër, disa mendojnë shumë me tru. Se shumica e divorceve janë prej ekonomisë. Unë s'dua ta kalin e fare për rrugën ekonomike, nëse ti ja funo për vetë. Unë mendoj për një të ardhmë më të largët, nuk mendoj vetëm sot për nesër. Po një minutë ta mbaroj se kam qysh parë që dua ta mbaroj. Po nuk mund ta lëm dot ti mua nëse do flas apo jo. Nuk të ndërpreva kur fole. Si? Fare kjo pjesë. Në rregull, nuk më intereson fare kjo pjesë. Erigena, nuk mund të më intereson ti do flas apo jo, se do ndërhysh apo jo. Të thash dua të flas, më dëgjoj se s'të dëgjoj njerëj. O zot, Erigena, më dëgjoj se më dëgjoj për tema e familjes. Atëherë, ne vetë dimë që gjatë kohës që kemi qenë familje, kemi qenë të varur nga familja. Atëherë, dini sa ndjenjë e shëmtuar është që ti jesh i varur nga një person, edhe ti jesh i varur nga personi me cilën ti ke zgjedhur të kalosh jetën, domethënë në rast se ai nuk të respekton. Selma, thash, unë kam punuar që 16 vjeç, kam krijuar lekun tim, kam të ardhurat e mia dhe dua që njeriu që unë të kem, nesër pas nesër të jetë ose si unë ose më lart. Jeni të fol shumë teori. Jeni të fol shumë teori. Unë pretendoj që nuk ka nevojë të jetë më mirë se sa unë. Ore pasuria kontradikt me veten që ishte fjalia e parë që the. Pasuria është fat. Ti nuk e di se çfarë mund të të bjerë. Ti mund të dashurosh me një njeri që nuk ka kurrë. Unë do të bëj të dashurojë se dashuria jo të gjitha për një herë, jo të gjitha për një herë. Po vajza që janë pro vetëm pjesën që dashuria mjafton. A do ishit ju dakord që në krahun tuaj të kishit një partner për jetë, për të cilin ju do kujdeseshin nga çdo aspekt, edhe financiar? Po themi të marrim një partner pa të ardhur. Do ta mbulojmë. Po themi që ju do të mbulojmë. Olivia, do ishit dakord. Gjithë secili për veten e tij, ne lidhemi me dikë. Ju po mendoni që vetëm dashuria mjafton. Unë vetë personalisht edhe mulu me Flori tjetë nuk e marr. Nëse ai nuk di komunikoj. Por nëse ai është një punëtor, unë nuk e marr. Nëse një mashkull është punëtor, ai arrin të gjitha gjërat dhe dhe në fundit kur bëhet në rregull, do të thotë se ai është nuk dëgjojnë kështu që më rrah. Nëse ti me këtë djalë që ke zgjedhur, i cili ka gjitha të ardhurat, nuk shkon mirë dhe e dallon që kjo lidhje po i vjen fundi, por ti nuk ke punuar as shumë sepse ka ai, ku do shkosh? Absolutisht që jo. Unë jam një femër që krijoj marrëdhënie varësie. Unë jam një femër që punoj për veten time dhe kërkoj nga vetja ime. Unë nuk mund të mjaftojmë vetëm me ndjenjën e dashurisë. Unë mendoj. Në rregull, atë kemi një marrëdhënie me cilën secili ka vlerën e vet, por ajo që përpara ishte që asnjëra nuk më përgjigj në mënyrë të sinqertë. Në qoftë se ti nesër pas nesër je një femër e suksesshme me të ardhurat, i ke të gjitha në jetë, gjen një partner i cili varet nga ty financiarisht për pjesën tënde të mbetur të jetës. Atë gjë sa e para, ne marrim marrëdhënie. Më afton që më do. O, Lidia, të takte i për të përgjishëm për që ne të mbajmë partnerin. Ka një lidhje 9 vjeçare. Në 9 vjetë njëri u kalon me lek, njëri u është pa lek, njëri u ka ullë. Në lidhje që do të që në qofë sa i nesër nuk ka dhe i vajtën punët keqë, unë duhet a lë, bashkë të tjere. Lidhja, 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 Nesër do të falë që aturore. Që të bërë nuk të amë të shkohë gjokë. Edhe ty nëse nuk ka mungu të prenda, e në në që nuk pas ke faj, nuk pas ke faj në gjithë. Lidia, unë të amë të në rralë. Unë të amë të në rralë. Lidia, me rralë të rralë në rralë. Unë mendoj. Alisa, falenderit. Shumë falenderit. Ideja, që në qofë se një rio, do të ashuroj me zemër, se ka lek, se s'ka lek, ajo është fat. Ajo vjen me kohën. Ti mund jeni adoleshent që të dy rriteni në karrierë po prap bash. Unë jeni duke me vazhdu me fol lidhje po duhet të merret parasysh dhe fakti që ti ke qenë adoleshent dhe mbas nuk e di cila ishte zgjedhja për ty. Oli ti do të mos të kesh shumë të ti të punosh për veten tënde, se po erdhi tjetri të punoj për ty çka ti ka. Nuk po themi që mos punoj për veten tënde, ti je plan një person të kompletuar çfarë ke të që të mbuloj me pushime apo të mbuloj me makina të mos të shëjë. Jo, jo, ti vetë çfarë do bëj të mbuloj me makinën? Po kara duke e njohur veten, gjithashtu e pres dhe partnerin tim që të ketë ardhurat larta. Sidomos të ketë nga të dyja, të marrë nga të dyja. Sepse edhe nga shpirti nuk të mbush, vetëm paraja, sigurisht ndjenjat. Pse jo mos të marrë pak nga të dyja? Mos të kalojmë në anën materiale. Ti thua që në këto eksperiencat që ke patur,
Të ka rastisur që ke padur qef në një djalë që s'ka padur mundësi ekonomike? Me thënë drejtën ja. Gjëja parë që shoh është paraqitja dhe gjitha gjërat. Prandaj veproj gjithmonë me logjik përpara, sepse pas përpara dashurisë. Thua paraqitja si, domethënë se duhet ta kuptoj pak. Dua ta shoh një mashkull kompletuar, sepse unë për veten time dua dukem gjithmonë bukur dhe këtë e kam thënë. Edhe këtu kam ardhur me një ambicie dhe mund të them që nuk mund dje konkurencë gjitha me radh, e njëjta gjë është dhe për mashkullin që do kem krah. Unë mendoj që prandaj ka ardhur koha që njerëzit nuk po martohen më, duhet të shumë bukur njerëz. Sepse gjithë shohin vetëm lek. Do të marrë kush çdo që lek, po kjo nuk çon vetëm. Do të thotë që dalësh në rrugë. Do që kur të dalësh në rrugë ta ngacmojnë edhe atë edhe ty. Nuk e di, nuk mund të ndaj të prer dashurinë apo karrierën, domethënë nëse do zgjidhja një dashur me lek apo vetëm dashuria. Por jam deri diku tek Almeida që funksionon ana e logjikës si fillim, pastaj fillojnë dhe krijojnë ndjenjat. Pra jo në momentin e parë kanë ndjenjë, prandaj funksionon logjika, fillon e shikon gjitha gjërat. Po ti ke dalë, mund ta mbaroj mendimin tim dhe më kujtoj pastaj. Të dëgjova nga fillimi deri në fund, ta mbaroj dhon. Po, vazhdo. Okej, faleminderit. Dhe siç po thoja, dua një mashkull që të ketë ambicie. Mbase është 25 vjeç dhe nuk ka asgjë ose 26, ama të paktën të ketë ambicie për të arritur diçka. Pra, ja shikoj dhe anën ekonomike. Mbase sot nuk ka, është fal, po ti ke dalë me një fjalë, ju lutem ma mund ta mbaroj. Ne do të bëjmë një gjë. Mirsa më fal, do të bëjmë një gjë. Ka të ardhurat që mund të na bëjë gjë si apo ti do të më thonë që në moshë të vogël, që në moshë të hershme, në rrugën e duhur. Jam aftë mbaj vetë, nuk pres që ai të më mbaj mua dhe nuk dua që pjesa ekonomike të bashkohet dhe të përzihet midis çiftit. Keida, kam një pyetje. Në qoftë se ti e mban veten në këtë moshje, atëherë për çfarë të duhet një bashkëshor dhe një partner me anë të mirë ekonomike, kur ti e mban shumë mirë veten tënde tani dhe imagjino më vonë kur ti jesh më profesionale dhe të jesh më mirë në karrierë. Për të mbajtur veten dhe familjen tënde. Shumë e bukur. Atëherë, unë mund të mbaj vetveten dhe siç thash, nuk duaj që të ardhurat tona të përzihen midis çiftit. Ama nesër pas nesër do krijojmë një familje, do patjetër që ato të ardhurat do financohen për fëmijët tan, për gjithçka tonën që do krijojmë së bashku. Dhe në qoftë se ai nuk është dhe nuk ka ambicie të arrijë diçka, ambicia ajo që mbase nuk është diku sot. Ama nëse ka ambicie dhe do të mbaroj diçka e të filloj të jetë diku, nuk krijoj 26 vjeç. Në rregull, se ne kemi luajtur. Ambicia se të lutem. Kemi luajtur. Bëra një situatë që nuk kanë arritur 26 vjeç në minimalisht. Nuk minimalisht e ke kryer 26 vjeç. Realitet. Nuk e ke kryer. Ose je një person familjar, një biznes personal etj. Kesa të duash që fakulteti në universitet i parë ka dështuar dhe janë në universitet të dytë dhe janë shumë më mirë sepse kanë kuptuar që universiteti i dytë nuk i del. Dhe nuk është aty ku duhet. 26 vjeç do të thonë ti duket ideal për me kryer ambicien. Ambicia duhet shumë më përpara. Jo, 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 duhet të nuk dua të jem në një universitet ndull gjithë. Goca ka lidhje mosha fare. Mund të bëjë ndonjë rrugë të gjitha vajzat. Se juve ju ka ndodhur pëlqeni apo të dashuroni ti kë ose? Mund të dëgjoj një pyetje të gjitha vajzat. Ashtu valla jamë edhe të mos lutem bazuar në historinë tënde personale. Atëherë, vajzat që thonë janë pro ndjenjave, vetëm ndjenja të tjera është thjesht teori. Marcela, eksperiencën tënde. Po. Të lutam, jo vajzat, ti vetë. Prit, së është ullur të ajkull tuk, njërë slet për vetë. As njërë slet për vetë, në ajkull tuk. Eksperiencën tënde. Edhe unë si Almeida, zakonisht quna që kam pas pëlqim për ta, i kam shiku i erë, i kam përzgjell, kam shiku që shiko, mund ta kemu një marrëdhënie me këtë, sepse është vetë personi që do të duket gjithmonë mirë, do të duket i kuruar, etj, etj. Nëse unë do jem nesër në një lidhje, pse jo dhe ajë mos të ketë shumë të ardhëna të mija që jetesa jonë tjetë ma e thjeshtë edhe për ne të dy për nuk ka një dhe të ketë lekë që dy të ketë jetesë mirë. Nuk është e thënë që tja ka lënë mirë se ka lekë. Tja ka lënë mirë se është njëri mirë, pra nda. Sara, stop, të dërba për një pëtje ti me partnerin tënë, jetë dashuruar me shikim të parë, pra ti nuk e ditur fare se si... Okej, po jetë dashuruar me shikim të parë, që momentin e parë që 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 ka mënyrë tjetër. Besoj se e di më mirë se unë. Okej, vazhdo dash. Historia ime ka qenë e tillë. Unë jam njohur me bashortin tim kur kam qenë 17 vjeç. Po. Dhe normalisht ai ishte 22 se kemi ca vite diferencë bashkë, por nuk është se ka pasur të ardhurë punonte, kjo nuk doi të mban familjen dhe me vitet erdhi, si më thën, mundimi aty nuk vajti dëm sepse ai u rrit ekonomia, ne bëm jetë shumë të mirë dhe unë posova një ambicie. Me këtë që po thua. Çfarë pëlqeu ty Sara tek ai?
E do shumë familjen. Mario është nga ata njerëz që un po flas kur je dashuruar në fillim. Po ti nuk je dashuruar, ti nuk i ke zemrën e madhe. Mbajtur pesë antar që bën. Ky grup bie vetëm për shipën dhe për star. Okej. Mirë, e bëjmë jo pyetje përgjigje, ju lutem. Do të ja marrim përgjigjen e trutuar se jemi në limite kohore. Nuk kam pyetje për vajzat që janë dashurisë. Po, ta them një herë më tani. Ta bëni për ta marrë se vajzat që janë pro dashurisë. Po, ta mbaroj Sara atë në jetë. Sara pushon. Prindrit e mi, kur kanë qënë, që sa po janë një orë, nuk është se kanë pasur ndo një pasuri uhu të thushti. Jemi të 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 njështë të dy, që ta dishë jo 20 vite më përpara. Më dëgjo pak se ku e kam selvin, se ku dua të dalë. Kanë qënë me jetes mesatare, mund të themë. Pasi ata janë martuar së bashku, kanë punuar, edhe kanë ngritur bashkë jetesën e tyre. Që do me thënë, mendoj se femra mund t'ja dalin dhe vetë, nuk kapë si kërkon partnerit saj, që... Jo me ndonë për jatë dhe. Në vetë ju e ndonë, se që të ndonë personalisht të shkohë. Në që të rinë ditë qëta për vetën time. Dhe nuk presë që nese pas njësër të më bajt buri muaj dhe të më kujtoj që shiko se unë të kam bajt në bukë. Shiko, nuk po themi ne që jemi prokurë me të buri dhe stabilitetin që janë para i. Shërë që e dhe i duhet të të përnë në përgjitë. Shërë që e dhe i duhet të përnë në Jemi në fund dhe do vi tabela duhet komplet tem tjetër, nuk ka lidhje me këtë temë. Shkurt fare, dashurin apo... Lek ka lekët. Lek dashuria, sepse lekët shkojnë edhe vinë. Edhe dashuria shkojnë edhe dashuria shkojnë edhe vinë. Erigena. Dashuria po me lekë dashuria. Vetëm pak, si shkojnë dashuria shkojnë edhe lekët, si shvinë edhe ikin. Erigena, mos beso as te buri, po beso te vetja jute. Ma mirë bënu, gëzoja vetës tante edhe burin, ndesh me lekë, ndesh pa lekë. Mere njeri. Por do me mashkull që të besoj të vetja si me. Leku. Gjithave do ju marë. Leku. Lek. Dashuri. Dashuri, ashtu si që jam. Dashurin që kam sot. Realiteti sot është shumë i hidhur, vetëm shkurt. Jetojmë në një kohë... Jo me poet! Jo, jo, jo! Realiteti, nuk e di pse trëmbemi. Realiteti është shumë i hidhur, sepse ç'është e vërteta nga gjitha këto që folëm sot, jetojmë në një kohë putanash, kështu që gjitha vajzat në shpirtin e tyre janë pa putana. Kështu që jam gjithsesi me dashurinë personalisht. Putana nda një në të rëziti? Kjo është... Falë është në mënyrë figurative, jo, nuk është falë në mënyrë figurative. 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 Kjo është realiteti. Kujt i thua putana ti? Një femër që i thua putana ti, vajzë dashur. Ishte thjesht. Putana ku ta për më? Nuk të thash ty. Ku të për më? Nuk të thash ty. Ja, do të thua femra me ty. Nuk do jetë kur realiteti. Ço realiteti? Kjo është realiteti. Po, fol ti, shiko vetëm. Po shiko vetëm tonë ti, po vjen tur sportiv. Sto vjen tur rrugaçe. Turp të zëvi. Shiko, të lejoj të më flasësh në këtë mënyrë. Ti e parë dhe e rajë fundi që më fletë në këtë mënyrë. Po putana, kush të tha ty putana? Nuk të thash ty. Kush të tha putana? Ti fute më të ndërë këtu. Vete ndërë. Por dhe ti pa më interesant. Putana i tuaj më një që e tuaj. Ajo, ta që i djek le të ambaj. Turp të zëvi. Aja, kjo të tjetë për veten tënde dhe mbaje. Jetojmë një kohë, ky është realiteti dhe nuk më intereson. Nuk është realiteti ti, realiteti ti. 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 Realiteti ti
vetë se kam parë njërë. O, Brigina! A, tjene, tjene! Shabisera, puta, puta, në të ajone! Po, ju në zonë ka pra të Brigina! Brigina, qepe! Brigina, pra të prita ka një shumë të në parë. Kërë të prita ka një shumë të në parë. Kërë të prita ka një shumë të në parë. Cili ka mendimin e ti dhe mba përgjithi për fjallet që thot. Ti përso prike ka shumë, që të shqinëzoj? Në sota jo jetëm në një botë putane, shë Gerda mu si a futë kërë. O Gerda, nuk të mesa ka jetë të gjithë me, ma të nga të gjithë me. Gjithë vajza dhe rëndishtu përshimi, gjitha ne dhe qopë të në shqinë. Absolutë që që shë shumë e një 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 Se ti përshive të gjitha shpirt, nuk mund të ofendosh. Nëse publiku ka më shumë. Jo, nuk e kuptoj negative kupton. Ska ti të shpjegoj për mendimin tim. Ti kupton për vetë. Mendon se është mendimi yt edhe e ndërpresim këtu për diskutim? Po, sapo e kam mësuar fjalën putana Big Mama dhe do që t'ja shpjegoj Brikenat, lutem. Jo, jo, unë thun në publik nuk e shpjegoj dot. Po jo, jo, për ta përdorur e përdora. Big Mama, Big Mama, që të jesh putan nuk do të thotë që je që del në rrugë, por do të thotë që je në putan natë. Do të thotë që ndoshta je e dilla në çipon ti. Jo, jo, transformuar. Do të thonë, do të thonë nëse Big Mama jo, jo, Brikena, pyetja ime është vetëm kjo. Nëse Big Mama do ishte do kishte qenë e keqe në shpirt. Po Big Mama është putana apo jo? Lutem tani. Ka lidhje Flor të gjitha në shpirt flas. Unë nuk e thash. Nuk po gjallë të shpirtit. Po ti je ja putana, nuk je më shumë. Po Brikena ku se ti kishte gjallë. Ti çfarë do të bësh putana? Komentet për Secilën dhe për Alesia ka një pyetje, një pyetje. Ku ishit më herët ta bëni këtë trotuarin këtu? Ku ishim më herët? Po, ishit më herët. Kishim mësuar fjalë të reja, thot Bigo. Turk TV ka futur veten në vet aty. Okej. A u qetësut? Ndërkohë që pastaj u urën, kujdes me të folur se nuk më njeh fare. Mirë, ti nuk i njeh fare. Ka më frikë ndërkohë që ti do të ardhë më herë shumë, kështu që hajt. Unë kam më vogla ta më një promosh. Doja pak ta bëj. Fola, fola doim që unë. Nuk më intereson fare mendimi tuaj, kështu që vazhdoni. As mua mendimi jo, po ti kujdes me gojën. Ju lutem. Stop gojën. Tabelën nga djemë të produksionin që ose mdimojnë me emrat e vajzave ku se cila nga ju do të vërë një zemër të vajza që i pëlqenë më shumë të këj program dhe një x të vajza që nuk e duron dot. Kështu që edhe gjithë e si... A do t'i komentojmë të gjitha vajzat apo vetëshirë? Do t'i argumentoni, do t'i argumentoni, kështu që... Mirë do ishte që ajo tabela të ishte për smbrapshi që mos ta shikonim. Si fillim. Atëherë, se cila nga vajzat do të vi tek tabela dhe do të vendosë një zemër tek vajza që i pëlqen më shumë dhe një x tek ajo që nuk e duron dot dhe më pas do na e argumentoj shumë shkurt se pse zemra dhe pse x-i tek secila nga vajza. Do të komentojmë direkt apo në fund? Çoa Melsa. Bëhet para ti me çse ke me qef. Aç pas kish. Po pa tjetër, Flori, pa tjetër. Tani, direkt, direkt. Ullo, ullo dhe në argumenton. Po në fund fare lejni këtë argumentimin, më them unë. Në pasë ti gjosh të që këtit gjina se që thonë. Në e thuaj pra, shumë shkurt, Amelsa. Pse zemër Almeidën dhe pse Sarës i gëvën një X? Pra që se durën do të? Zemër Almeidën, sepse e kam si zemër. Êtë shumë e mirë për mua, se një jemi edhe para emisionit. Dhe shkurt mua betin pëlqen, kaqë. Sarën, atëherë, kam vënë që në të gjitha, nuk është se kam në gjë personale, por kam vënë që në gjitha puntata do të që t'jesh si më e, që t'kesh vëmëndje, të flasësh gjithmonë, të bëpë si psikologe, edhe sigur, për shotë të zdi gjëtë, e di unë, ose ku di unë, më shdukur mua nga një rranë. Okej, Almeida. Okej, duke të argumentë e bërë Amelsa, por do të shkevojë. Almeida ka vendosur zemër tek Amelsa dhe i këtë Sarën. Më pëlqen... Më pëlqen... Më pëlqen... Më pëlqen Amelsa, sepse e mban mirë me gjitha vajzat, edhe jep gjithmonë një frym tjetër të gjithë spektaklit, me thënë të drejta. Në base karakteri, nuk e di, e ka këtë të mirë, në base është gjëja që dita bëjmë mirë. Pra ndaj, vetëm për këtë e përgëzoj, edhe kur ka gabim ose diçka tjetër që nuk pëlqen, pa tjetër që ja them. Për pjesën e Sarës, nuk e më duket
si nuk di si ta shpjegoj, më duket ajo vajza sikur rin gjithmonë e keni parasysh ato nxënësit e mirë që rin gjithmonë mbrapa mësuesve. Ato që nuk di ta shpjegoj. Almeda, shikon, nëse nuk ke një argument mbi mbazuar si psikologe, në fund ta. Nuk e fare, un jam kjo, nëse ti vjen dhe kërkon një mendim, un do ta jap. Shikon, është edhe një detaj tjetër që kam vënë re, për shembull, në çdo zemër un nuk kam, para punës jam 25 vjeç, kam tjetër gjë, nuk kemi prandaj kjo. Mos tani un s'mund të bëj atë. 25 vjeç, kemi edhe goca tjerë 25 vjeç, gjëja tjetër. Por unë jam unë, unë kam hallet e mia, problemet e mia, do ta dësh të vura atë. Jo, pa patjetër tregoje se po thonë. Atëherë në çdo sfit kam vënë re te Sara që e merr shumë me përkushtim, që Sara gjithmonë mundohet edhe s'ju pëlqen. Po, dhe ne të tjerat nuk mundohemi, ne të tjerat nuk kemi detajiste. Po çfarë them? Po gjithmonë kjo është problemi im. Më mirë pse deputatët të gjitha ne kemi pëlqyer ju mua. Po kam qenë keq. Më falni se un kam qenë mirë edhe çfarë? Po flas me Almedën. E diti unë përballoj gjithave. Po tani në çdo sfit është ajo goca që thotë, un gjithmonë u mundova të sjell një gjë ndryshe. Unë gjithmonë mora të gjë nga fëmija marrë të gjë. Edhe në ndryshe po vëqë, për ditë vajzë. Në ndryshe nga Almeida apo Amelsa, unë si ndryshe nga Sara, ju s'më njifni fare mua. Ti nuk e di nëse janë nuk lënjojmë pra. Unë këtu nuk kam marrë për nuk është. Asë prandaj jetë unë kam marrë, se cila keni ardhur për veten tuaj, për veten ti dhe është ku se keni kryuar këtë antipati, se që Sara mundohet dhe që bën qitha këto, është shumë mirë për Sarën, se se cila këtë është shumë mirë për Sarën. Për juve, në qofë se ti nuk mërë mundini që të gjë, prandaj kam kryuar këtë opinionin e për Sarën. Do thënë, oke, shtu që Lerin në përgjithësi, shohim pak vajza se si janë komportuar me njëra tjetrën, kush është misuar më shumë nga këto tonat për parë. Jo, vallaj. Të ha të vendosë. Një që ke më shumë xhan se të tjerat, moj Blerina. Sa shpun vetëm pun xhanje. Blerina ka vën Erigenën dhe Brikenën. Brikenën si më pak të preferuar në saj. Atëherë, po e nisë me Brikenën, jo vetëm duke marrë shkas. Po, ati mbajt e trotuari akomat. Po jetë mbajrë, shpirt, të flasun edhe folë, sa të do të shqepia. Vardo të flasë pare kur të mbajrë është ti. Mos folë, asta kërkoj, hitë shmendimi. Po, pra, po, mu drejtove mu, andaj. Ta japi mendimin e saj, Berina. Po, japi mendimin për atë që më kërkua, se pa të fletë njëri hitë. Duke marrë, jo vetëm duke marrë shkas nga debati që ndodhi këtu sot, por kam vënë re që është shumë nxituar kur flete dhe mendoj se ka ardhur këtu të bëj atë show-un e vet, duke bërë gjeste, të bërë titura, gjëra dhe na ka ulë shumë herë si ne si femra këtu dhe sot e bëri. Ndërsa përsa i përket Erigenës, më pëlqen shumë si karakter. Jo vetëm fakti që e njoh pak a shumë edhe si njeri, por me sa jemi këtu në skenë, mbron gjithmonë të drejtën ajo çaj duket asaj e drejtë edhe nuk u las kënd mendoj. Dhe unë këtë gjë e kam thënë që në puntatën e parë që më nuk më pëlqejnë njerëzit që ulin të tjerët. Okej, okay. Brikena. S'kam asnjë koment. Është mendimi i saj. Gjithsesi pavarësisht mos gënje po hajde na jo nuk ke u thash ajna është një realitet mua Frigena na bën na hapi ke ku ku sta ai ja ku ke ja ku ke o meko do të marrësh shoj pak me çetësi ti ke emrat këtu që do të votosh Brikena zemra do të kthej hapi do i vendosësh te kolona jo Brikena ka marrë mendje me Brikena gjithsesi nuk se u bura lombat atë atë zemrën e kam vënë te Amelsa dhe kryqit e Marcela. Okej, okay, ulu që të na argumentosh. Faleminderit. Shumë shkurt. Po, shumë shkurt se. Oh, ma në fat. Amelsa, më pëlqen siç e përmendi dhe Almeda, është një vajzë pa komplekse për mendimin tim, është një vajzë shumë e sinqertë dhe mua më ka mbështetur që në fillim që kur kam ardhur këtu përveç të gjitha vajzave të tjera që më kanë pritur me kompte para. Për sa i përket Marcelës, thjesht nuk më pëlqen si tip dhe asgjë më shumë. Se... nuk është fare në atë shijet e mia. Ai vuniksin ton? Po. Kaq nuk kam çfarë them. Okej, okay, ndërkohë vjen Erigena për të vendosur zemrën edhe X-in. Pan. E të fikë. Vendosja yll. Do veja dy zemra, po së më lejo. Okej.
Po te X-i s'ka nevoj t'las ose putana. Ok, Ergen dhe një pytje. Në qovë se këtë debat këtu në trotuar, vlen dhe për ty dhe për Blerinën, po me që se jemi bashkë tani. Jo, unë e thash, s'kishtë e lidjeve që sa. Në qovë se sot kështë ndodhur këtë debat, dhe kështë vendosur X-in të Brikena? Po. Po. Ok, në është më top, se nuk të pëlqen Brikena? Nuk është e parë që unë kam pasur përplasje me Brikenën. Më kupton, plus që më duket shumë e shtirur. Tjetër është jashtë, tjetër është këtu brenda, dhe unë këto njerëz nuk i kam shumë vërtet. Po vjen Kejda këtu për të mos humbur kohë. Po. Ndërsa Marcela si karamele. Shpirt në vetë. Unë jam si flongo. Okej. Lidhja, e kam okej. Po. E kam një zemër të madhe që dita mizatoj. Një zemër për Lidhjen. Po, edhe një X e kam për Sarën. Sarën, okej. Se X, Sarën. Ta njësë pozitivitet me Lidhjan. Atëherë një zemër për Lidhjan, sepse gjithmonë që në fillime, që nga puntata e parë kër e kam njohur, gjithmonë është vajza më pozitive që kam njohur, nuk bën theshe theme, është e njëjta si në skenë, si pas skenë. Dë më thënë, këto janë anë që unë e vlerësoj shumë, shumë Lidhja. Kam zemër. Dhe tekstara, të them të drejtën, jo se nuk është vajzë mirë, por ka disa cilësi që mua nuk më pëlqejnë. Që janë? Që mundohet të ngrej shumë vetën, janë paka shumë ato që folën edhe Amelsa me Almeidën. Ju lërë Amelsa dhe Almeidën, ti që ake dhe? Mi mirë, nuk do me zjatë ajo, pra ndaj për jam fërë. Këtë i mbra pa kuinta Vesara, shpirtë sa e mirë jetë, kjo tjetë arri shkruan nga mjesin darkë. Me unë si ku të e fare. Ku shkruan nga mjesin darkë? Jo, me, po ajo më shkruan të pa e tre ditë, është më shkruan njërë në sajtë, që kupton për interesat e veda shkruan. Mos e ndjeni pa konkurencën? Zemër, unë nuk do ndryshoj për asë kërkën. Nuk po të kërkoj të ndryshosh, mua më kërkua mendimim, do mbuja mendimin tim. Mua mos më përtit, nuk le zëri kejda të tute, mua le zëri mos më përtit fare. Êshtë mendimim që nuk më pëlqenë të drejtë cilësit të tua, të kash. Mua po tjetë mi thuaj fakte, jo qa ka Almeida kundra meje, qa ke ti kejda kundra meje. Nuk do me zgjatë, pëse në zhe faj, qa ke ti kundra meje. Ato që sa po thash? Qfar the zemër, qfar të në Almeida? Po ti nuk fole, ti the... Ja, një nga këto është kjo që sa po bërë tani, që nuk le hapsirë të flasin të tjerat. Do vetëm ti, Sara. Ore, pa tje, unë do the mendimin tim, kur flite për mua, do flasin për mua, kur flasin për kejtën, nuk ka emision për kejtën. Emisioni që e të vajzën me kordele, jemi të gjitha. Mojnë që se ke zë mere, mere zërin ti, mere, pse nuk e mere po e kërkoni ma mere zërin, ma ullë që të dëgjoj, po atërë nuk është problemi im, është problemi jod. Që ke ti me vetën të ndë jo me mua. Lidhja ka vendosur një zemër tek Kejda dhe një x tek Brikena. E vendosa x-in të Brikena sepse shumë shpeshere kam parë të përfshirë në situata banale që i ka shkaktuar vetë dhe realisht nuk më pëlqenë, nuk është nivelitim të situata të ndodhin. Nuk i kam shijuar fare dhe i kemi diskutuar dhe mbrapa skenën, ndërsa zemrën e vendosa për Kejdën, sepse ka qenë një vajzë që e kam mbështetur dhe më kam mbështetur si në skenë dhe jashtë skenë, kemi pasur një shoqëri shumë të mirë. Okej. Brikenën. Brikenën. Po. Marcela. Okej, Marcela vendos me shumë X-a Brikenën. Po, jam shumë e kërkuar, kështu që, mashallah. Mashallah. Ne të tishim se e kërku më shumë. Atjerë, marrëdhënia ime me Brikenën dihet që kur Brikena ka ardhur në këtë studio, që nuk është tipi im, nuk përshtatet as pak. Edhe për Erigenën, është një karakter shumë i fortë, që besoj përveç televizionit, do të kem një shoqëni shumë të mirë edhe jashtë. Okej, super. Mirë, tani do të vi Sara. Sara, sa X-a do të përbalojë? Një X të vejotë? Jo, nuk kam, unë nuk para i kam i natë, po thjeshtë Amelsa është nga njerëzi që s'më ka pëlqyer që kërë kam parë për e të parë, më duke si njeri shumë lafazan që si pusha dhe e prasit gjithë. Po, lafazan e ty e më shumë se unë për atë unë. Dhe nga njerëzi që unë vlerësoj shumë këtu, janë tre faktikisht, ose janë shumë gocan për gjithësi, po do... Pra, do të gjithë të X-a të jenë dheve konkurencën në shumë të unë, pra ndaj, ndodhi kjo. Shumë gocë mirë, ashtu dhe Marcela, edhe Brikena, edhe Blerina, edhe Selma, po... E, nuk e di pse kjo X-i sarë, e, nuk e di pse kjo X-i sarë, së më duke si zemër, nuk e di, e, apo shimë dhe ju? Po, tërë, nuk e di pse, për zote. Po, shpirti, të këtu dhe hendi, thasë, unë s'kam...
nuk kam nivel që diskutoj me ty se është shumë çatemë. Po, ha, ça, ça. Ka problemën e kam. Po thuaj fjalën deri në fund, pse nuk e thua? Ah, s'ke çfarë thua, fut kat normal. Po. Okej. Dhe X-in e kam tek Biosana. Okej, mund t'ulesh Selm dhe t'argumentosh, ndërkohë që vjen Biosana. Atëherë, pse X-in tek Biosana? Në rregull. Zemrën e kam tek Lidia, s'kam pëlqyer mënyra se është vetëm. Artikulon ndurinë që ka dhe di kur të flasë. Sopse po e përndimin e saj. Ndërkohë, X-in e kam tek Biosana, sepse pas gjë personalit tjetër, që në fillim besoj se më kanë nënvlerësuar shumë. Gjë që e kam vënë re në shumë raste, si tek sfida e lajmeve ku tha që do t'japim më pak pjesë, me qënë se ne jemi më të artikuluara, si dhe tek tu kur tha ta marrën mikrofonin, se ne flasim më shumë. Do më thënë, edhe unë flasë mjaftushëm, edhe besoj se ka që... Vjosan e gjove. Okej, okay, Vjosan... Great. E kam bërë një gabim. Moja Melsa, një zi... Nuk e kuptova. Në regu, atëherë, ti ndërko që po bëje zemrat e tua, gjove dhe mendimin e... Jo, si shash, edhe një atëherë, besoj se që në fillim më kënë vlerësuar shumë, gjithë që sa po e bërë edhe tani që nuk dëgjove se qafolja, edhe e bërë edhe pare emisionit kur thej që ta marrë mikrofonin se ne flasë më shumë, e bërë edhe të ke lajmeve kur thej që ti marrëm në më shumë pjesë se ne artikulojmë më mirë. Do më thënë, thjesht më ndoj se më kënë vlerësuar dhe kash. Okay. Je aftë ti marrësh mikrofonin vetë, flasësh? Jo, unë e mora vetë. Okay. Thjesht më pëlqeu ideja jote, se nuk është se po flet më shumë sa unë konkurrencën. Asnjëherë nuk ke folur më shumë. Okej, Vjosan, atëherë, do të shkoj pak. Po. Zemrën e vendoset e Sara, duke qenë se ta mbësoj me çik muhabetin tani. Të themi të drejtën, Sara që nga fillimi deri në fund më ka pëlqyer sepse është një vajzë e pjekur. Më ka pëlqyer mendimi i saj, vajzë me këmbëtok. Tani edhe çik do bëjmë që sepse kemi ardhur në program për të treguar veten. Edhe normal që duam të dalim. Po pra, po ti je vetvetja, shpirt, ti je e drejtë. Një gjë që ke ta thosh. Jo të që mendosh mbrapa krave dhe un kupton ti. Un personalisht nuk kam gjë të bër mbrapa krave. Jo di, jo. Po flas për gjësi. Po pra, po them dashaj. Po flas për gjësi. Okej. Pastaj ikën te Brikena. Po po. Besoj se nuk kam asgjë personale të bërë, ne besoj, por që duhet jetë pak më me këmbë në tokë, të flasit, të artikuloj qartë, bukur, pastër se çu ka në emision. Ka ardhë me një vrull të madh, me një... Me shpat në dorë. Po, me shpat në dorë, fix. Po, po, me shpat. Një po me kalash. Okej. Okej, ndërko doja të thoja Sara se e shoh pak se të prekur, realisht... Jo, jo, jam suar, gjithmonë jetën time ka pasjes që... Jo, doja thoja që jo të gjithë ne duhemi nga gjithë kush, dhe jo gjithë mendojnë që kjo gjyra duhet të merret kaq personale. Pikërisht. Gabimi i si të merret kaq personale. Gjithë gocave që bëjmë këtu merret gjëra shumë personale. Okej, në rregull, mirë, pra ky ishte edhe trotuari, ky ishte mendimi i vajzave për njëra tjetrën, gjithashtu edhe për temën që kishim caktuar pak më parë që juria jon do na ndihmoj tek pjesa e dytë për të na dhënë komentet e tyre sepse kjo pjesë e parë realisht ka qenë me në minutash realisht shumë e gjatë, kështu që në pjesën e dytë do të kemi komentet e jurisë, gjithashtu dhe katër vajza që do të çojmë në rrezik eliminimi sepse dy prej tyre duhet të lënë vajzat me kordele këtë puntat. Kështu që ne do të shihemi në pjesën e dytë, por përpara se të shkojmë në pjesën e dytë, unë dua t'ju them vendin ideal ku ju mund të qëndroni, ku festat bëhen më të bukura, ku ka ushqim shumë të mirë dhe dhoma fantastike, vetëm në Habitat Hotel. Apo jo Big Mama. Okej. Okay. Një pa. Pse s'ma le këtë pjesën ta bëj unë çdo emision? Po e bën ti pastaj më shikon mua. Mi okay, s'po çon fare. Okay. Shkojmë atëherë me publicitet. Okej, okay, ndërkohë që do të shkojmë në publicitet dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë të vajzave me kordele. Fjallën dhe ma thonë, kur jena pa, por ti e këthin tjetër njeri. Sa shumë dhe shire pas ke pas, dhe shpër me mra, kanë me tuk të kreta një dit. Dhe të bak, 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 më kishe dash, bak. Të bak, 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 më kishe dash, bak, bak. Sot nuk ishim dash.
faleminderit. Okej, okay, nisim këtë pjesë të dytë të vajzave me kordele me një nga super hitet e Big Mamës që themi, kjo është kënga jote e re. E re, s'ka 5 ditë që është lancu. Kështu që du të faleminderoj gjithë gocat këtu që më kanë suportu. Po ashtu edhe ty, edhe Gertën, vetëm dashuria më e madhe nuk më ka suportu me këtë këngë. Faleminderit. Merit të gjitha, meri. Edhe tani e kuptova sa këngë me temë të rëndësishme kam bë. Që po lidhet me debatin pak më herët, ju që i dojnit me lek. Lek. E kur ti dojni me lek, va blenë gjitha, pas e ju thu meri gjitha. Shë që kur është pa lek, s'ke që i thu meri. Iki thu, ika. Big Mama, realisht një super këngë, është pritur shumë mirë gjithkund, le themi, kjo është parë në gjithë publikun, po edhe tek te se unë jam dashuruar, le themi, për vetë e jerë me këtë këngën e Big Mamës. Jo, unë e kuptova që këngën e kishim përqafuar që kur vajzat një pjesë e mirë, po ja kënë, po ja tregonin tekstin, pra e dinin tekstin. Po, pa tjetër, sigurisht. Po prit du ta shof sa e din, ai këndoj një gjithë. Të gjitha, meri të gjitha. Meri të gjitha, meri, meri edhe lekët, meri edhe çantat, meri edhe këpucët, o meri. Meri e vla pa drejt. Mirë, atëherë i kthehemi në këtë pjesë të dytë, ndërkohë unë do doja pak dhe komentet e jurisë sa i përket vajzave në këtë trotuar, si u duken vajzat dhe opinione që dhanë. Shumë pak ndarë nga eksperienca e tyre personale, kështu që i kam vlerësuar ato që kanë ndarë nga eksperienca e tyre personale, sepse trotuari në fund të ditës ajo rubrik për atë, do me thënë ti jep një mendim bazuar dhe tek eksperienca jota. Mua më ka bërë përshtypje Vjosana, nuk e pash fare aktive. Më ka bërë përshtypje Blerina, e pash shumë dobët në artikulim të mendimit, në mbrojtje dhe argumentim të ideve të saj. Te Kejda prisja më shumë, nuk e di pse, mendoj që në këtë pikë për shumë Kejda unë e kam vlerësuar te goca dhe gra atëherë. Sot prisja që të argumenton të më mirë, të artikuloj mendimin më mirë, është fusha që ajo vetë e zotëron. O Flor, po. Mund të ndërhy? Po. Në fakt, unë jam munduar, se më pëlqen shumë trotuari si rubrik, edhe unë mundova të jem sa më shumë aktive, edhe që më nga lesin duke i thënë të bëj një pyetje, edhe fjallën e merja vetë, por duhet gjoja dhe vajzat e tjera, si që këto nuk bënd një dëngjë, që nuk gjuan. Dërsa edhe unë doja të shtoj diçka, për shkak se nuk doja të kishim problemin e gocave dhe graj që kishim pasur kakofoni, si që tha. Nuk doja, do të thënë, doja ti gjëja të gjitha me radhë, pavarësisht se mundova të jepja mendimin tim, nuk e dim, se nuk është dukur kështu. Po pra, këtë po thënë. Si e respektoj shumë, ne kemi vëkar leje nga Alisha dhe pasi nuk mundova të dënim një mullar këtu me bisedat tona, sepse gjithsesila nga ne nuk do të dëgjohesh. Në momentin që Alisha mua më dha leje për të folur, unë fola dhe vash mendimin tim. Mendimin e Brikenës e dëgjova. I dur, jo i dur e dëgjova. Po, pra sa janë të afta të rrëmbejnë fjallën, sa janë të afta të ta imponojnë mendimin e tyre dhe ti ta dëgjosh atë që ato thonë, kjo nuk është, nuk do të justifikoni me faktin që unë nuk ju dhash fjallën, se fjallën... Fjallën meri vetë, unë kam dëgjuar, unë sot, Alesja, kam dëgjuar mendimin e Sarës, Brikenës, Almedës, Lidjas dhe Amelsës. Po mendimin tim që është dhe Erigenën. Edhe Erigenën, po Erigena për shumë mua nuk më pëlqen që u intimidua, u bëj debati me Brikenën, s'ka pse të emocionohet. Në fund të ditës, nuk ka pse të ofendohet Erigena. Brikena, jam shumë i bindur që sot është ajo që është më gjykuara, nëse do ta themi kështu. Erigena mund të vazhdoj dhe më e rezikuara. Erigena mund të thot mendimin e saj, s'ka pse të më të përjetoj keq emocionalisht. Do me thë mendimin tim se gjove në fillim. Mendimin tim se gjove në fillim. Okej, duhet përtisja më shumë pra. Shohim mendimin e Big Mamës, se kush i ka bërë më shumë për shtypje Big Mamës, kë mendim dë gjove të vimë. Dasen gjitemi Florit. Flor gjini që e kemi afer. Mos e për sëritim të njëtën, unë mendoj se pak poshtë lartë i kemi njëtat mendime. E vërtet. Shu që mos e zgjatim kot minutazhën, njëtat njëta për sërisi. Gjithës si unë duat të them që ethet e garës për fundimi për ndjehet. Vajzat janë bërë pak më të ashka. Për ndjehet e datë më të madhe, kush si qa. Mendoj që kanë kryuar disa strategjia, kanë kuptuar pikën e dobët Sarës, që ndoshta është pak natyri impulsive dhe kanë goditur pak dhe për herë të parë shikoj Sarën që ka dalur pak nga vetja, është mirë apo keq që mbetet për të diskutuar. Vetëm tre goca u kundërvu dhe doli nga vetja. Mu puntatën e parë, puntatën e dytë, puntatën e tretë, mua kundërvu të gjitha. Edhe nuk kam bërë ashtu si ajo. Jo, jo, opinioni im personal, një sekond. Jo, jo. Një person që thotë nuk më pëlqen Sara, se do qendrën e vëmendjes, o e do ti qendrën e vëmendjes këtu ose nuk e don njerëj.
Jo në atë mënyrë që do, ajo e dua dhe unë, nuk ka mënyrën time. Gjitha në një atë ndryshme, ajo ka mënyrë tjetër. Tani, dua të them, më kanë zhgënjur, patjetër, më kanë zhgënjur Marcela, Blerina, Kejda, prisa shumë nga Kejda dhe Vjosana. Vajzat e tjera ishin mirë, unë frymën e trotuarit e mora dhe diçka në trotuar nuk ta jep njëri fjalën, nëse do ta japim fjalën do thuam vetëm një mendim. Duhet ta marrësh fjalën dhe zëri yt duhet të dëgjohet dhe mendimi duhet të jetë i saktë, i artikuluar, i shkurtër, i pastër që ne ta marrim vesh. Dhe shumë i shpejtë. Si e mora më pak para. Dhe prandaj duhet eksperiencë personale, sepse kur dikush thotë që un kam kaluar ti automatikisht. Unë kisha për Zotin se kisha thënë. Po pse pra? Po s'kam. Amelsa, ti si je lidhur tani apo? Jo, nuk kam qen, nuk jam. As kam qen. Si na erdhi? Jo, jo. Do të thonë vërtet s'ka qen, s'ke qen asnjëherë lidhur? Jo, nuk kam qen, sinqerisht. Po ti janë gjitha gocat me çerekun e mendimit tim, asnjë çu nuk e meriton, qoftë ai nuk sillet tamam dhe nuk e respekton ata. Që që me mu nuk është jelë një, nuk ka respektu të mamë si shduhet, veç qunë atë sot, vetëm përmëndin e vetë me ndojnë, ndoshtë ta ke shkuar dhe ditë të gabuarit. Si? Ndoshtë ta ke shkuar dhe ditë të gabuarit. Nuk kam shkuar, kam ideja do më thënë që e një njohur. A i gabuari. Okej, tani në duen, 4 vajza që do të qonë në rezik eliminimi, jemi në limitet të kohës, nuk besoj se do të kemi kohë për të bërë se cila atë sfidën e saj që e përdori gjithmonë për rezik eliminimi, kështu që do më thoni 4 emrat e vajzave që do të qonë. Flor, falti. Juria, ju lutem më jepni 4 emra, ndërkohë që vetëm 2 vajza. Okej, unë po jap emrin e parë, ti 2, ti 3. Ndërkohë që vetëm 2 vajza do të marrin kordelet. E para Brikena. Brikena pranë meje. E dyta Vjosana. E treta pranë meje. Kejda. E treta Kejda. E katërta ti thua? E katërta Marcela. Marcela. Okej. Atëherë. Atëherë. Më jepni emrin e parë që do të marrë kordelen. Emrin e vajzës së parë që merr kordelen. Merr kordelen. Këtë rrezik, për të thënë vërtetën, do ta marr unë. Po. E mbash me shnet? Merr të gjitha. Sepse për të thënë të vërtetën, vajzat e Juris nuk duan që ndoshta t'ja japin asaj kordelen për, do me thënë, betëm për treguar që nuk ishte një opinion i duhur, pra i gabuar. Por unë mendoj që do ketë një loj reflektimi, sepse ne këtu jemi edhe për të treguar që shoqëria duhet emancipohet, por nga ana tjetër unë duhet vlerësoj për një gjë. Mendoj që ka shumë personazhe si ajo, sot në shoqërinë tonë, që paragjykohen, që kritikohen, që sigurisht nuk pranohen, shumë letë, por që duhet të zhvillohen dhe mua më vjen mirë vetëm për shëmbullin që ajo do t'i japi vajzës së saj. Dhe ajo është Brikena që do t'i japë Fjongën. Por duhet që Brikena të reflektoj dhe një herë në mendimet e saj dhe tjetë shumë e kujdeshme. Së në qohet, Fjongën. Dhe jo vetëm, por t'i japë është kordelen. Brikena, këshilla që unë kam, bravo, është, ja, po ta vendos këtu. Më plasë shumë mafët. Këshilla që unë kam për këtë radhë, po jo me... është, dikur, ndoshta t'jap dhe unë një eksperiencë time personale, një herë mbaj mend. Urime, dashur. Faleminderit. Ndërkohë shumë urime, Briken, dhe shumë suksese në vijim. Faleminderit. Më duhet emri vajzës së dytë që do të marri kordelen për sot, dhe atë emër jep, Gerta. Po, fakt, shumë polemika një juri, se cili kishte një opinion të ndryshëm të vajzat. Në fakt, dhe në vjen kej se jemi familiarizuar me vajzat dhe kemi parë që janë përpjekur shumë. Do më vi shumë kesh për dy vajzat e tjera, por nuk është fundi botës, ato kanë marrë një eksperiencë të jashtëzakonshme të vajzat me kordele. Janë shumë të mira dhe kanë bërë punën e tyre shumë mirë, por unë këtë kordelen... Asu se di për zotin, të gjerë. Vën kohë, vën kohë. Se di! Marcela! Por vajzat e tjera, sigurisht nuk dua që të mërziten. Marcela, të rojë shumë sukses e mbim. Urime për kordelen, ndërkohë Kejda dhe Vjosana. Realisht, vjen shumë keq që nuk e morët kordelen sot, për keni qënë dy nga vajzat më të spikatura në këtë program.